Punimet për rikonstruksionin e tregut të frutave dhe perimeve të qytetit po shkojnë drejt përfundimit, duke i hapur rrugë hapit të radhës, vendosjes së pajisjeve. Në këtë kuadër, Bashkia e Qytetit pritet të zhvillojë gjatë këtyre ditëve tenderin për katës, mobilimin në tregun fshatar. Vetë tregtarët jashtë mikrofonit tregojnë se pas një bashkëbisedimi me kryebashkiaken Emiliana Sako, i është premtuar se fondi është miratuar dhe nuk do të ketë vonesa në këtë fazë të projektit. Bëhet fjalë për një shumë prej 6.655.000 lekë që do të shërbejë për blerjen e banakëve dhe tavolinave metalike që do të vendosen në hapësirën e rikonstruktuar. Prindat 30 ditëve nga shpallja e fituesit dhe në nënshkrimi i kontratës do të mundësohet edhe vendosja e pajisjeve. Që nga largimi i tregtarëve dhe nisja e punimeve në muajin korrik të një viti më parë, ata e praktisën tregun e improvizuar nga Bashkia e Durrësit te fusha e Rrërës në lagje numër 18 për shkak të mungesës së kushteve. Në pritje të rihapjes së merkatës, tregtarët që më herët ushtronin aktivitet në këtë ambient janë shpërndarë në zona të ndryshme të qytetit. Sipas kryebashkiakes, rikonstruksioni i merkatës do të përfundonte brenda 3 muajve, afat që nuk u respektua, nëse kujtojmë se punimet filluan në korrik të 2021-shit. Shpresojmë që punimet të fillojnë sa më parë dhe do të marrim dhe impenjimin që me firman e cila do të bëjë zbatimin e punimeve, ta ngushtojmë sa më shumë këtë afat në mënyrë që mos zgjasë 113 ditë ajsa e ka kushtet e kontratës për rreth 4 muaj, por ta çojmë ata në limitet e 2 deri në 3 muajve në mënyrë që t'i kthehemi normalitetit. Ndërkohë, pritet që rreth 300 tregtarë të frutave dhe perimeve të rikthehen për të ushtruar aktivitetin e tyre në këtë hapësirë gjatë muajit të shkurtë.